Sot është e hënë, java 26 gjatë vitit liturgjik C. Momenti I shenjt, lutja e përditshme. Ja, qëndroj para derës dhe trokas, thot zotëria. Çfarë privilegji mrekullueshëm që krijuesi dhe zotruesi të gjitha krijesave dëshiron të vijë tek unë. Me gjithë zemër e pranoj ardhjën e tij. O Zot, ma dhuro hirin e lirisë së shpirtit, ma pastro shpirtin dhe zemrën në mënyrë që të mund të jetoj gëzueshëm në dashurinë tënde. Çka jam duke gjetur momentalisht në jetën time, shpresën, guximin dhe zhvillimin. Duke reflektuar disa muaj të mëparshëm, a jam e aftë të vërej cilat janë ato aktivitetet të mia që kanë dhënë fryt të mirë? Nëse kam vërejtur fushat të tilla, do të vendosi që dhe në të ardhmen t'ju siguroj hapësirë dhe kohë. Kërkoj shpirti shejt që të të ndrejqoj dhe të të hap mendjen dhe semrën, që të mund të dëgjosh Zotin se si po të flet në fjallin e ti. Ungjilli I shenjt sipas Lukës, kapitulli 9, rreshtat 46 deri 50. Ndër ta lindi kjo çështje, cili prej tyre do të ishte më I madhi. Jezusi, duke ditur që mendim u vloni në zemër, e mori një fëmijë, e afroi pranë vetes dhe u tha: "Kush e pranon këtë fëmijë në emrin tim, më pranon mua. E kush më pranon mua, pranon ato që më dërgoj mua." Për një mend, kush është ndër ju më I vogli, ai është vërtet I madh. Atëherë Gjoni mori fjallën dhe I tha: "Mësues, pam një njëri që do bon të djajtë në emrin tëndë. Ne I andaluam, sepse nuk vjen pas teje me ne." Jezusi ju përgjigj: "Mos I andaloni, sepse kush nuk është kundër jush, është me ju."
Jezusi i kthen të gjitha sendet në të kundërtën. Për të mbretëria hyjit është vlera vetme absolute. Fuqia krijuese shpirtit të shejt është vepruese në çdo person, madje edhe në ata që nuk janë të krishterë. A mund të gësojmë për këtë? Në mbrëmjën e jetës do t'i nënshtrohemi testit të dashurisë. Pa thën, Shën Gjoni i kryqit. Çfarë bën një person të madh? A është pushteti, pasuria, aftësitë, bukuria, talentet e këtij apo atij lloji? Në mbretërinë e hyjit, madhësia dikujt matet me aftësinë e tij për t'u shërbyer të tjerëve. Prandaj, të veçlit janë njerëzit e tokës, ata që na shërbejnë, ata që në fund tregohen se pas kanë qenë të mëdhenj. A do të jem edhe unë i madh në mbretërinë e hyjit? E dëgjoj edhe njëherë pjesën e ungjillit dhe lejoj të gjej jehon brenda meje. Ungjilli i shejt sipas Lukës, kapitulli 9, rreshtat 46 deri 50. Ndërta lindi kjo çështje, cili prej tyre do të ishte më i madhi. Jezusi, duke ditur që mendimi u vloni në zemër, e mori një fëmijë, e afroi pranë vetes dhe u tha: "Kush e pranon këtë fëmijë në emrin tim, më pranon mua. E kush më pranon mua, pranon atë që më dërgoi mua." Për një mend, kush është ndër ju më i vogli, ai është vërtet i madh. Atëherë Gjoni mori fjallën dhe i tha: "Mësues, pam një njëri që dëbon të djajt në emrin tëndë. Ne janë daluam, sepse nuk vjen pas teje me ne." Jezusi ju përgjigj: "Mos janë daloni, sepse kush nuk është kundër jush, është me ju." Në kohën e Jezusit nuk ishin në qendër të vëmendjes fëmijët si qenë sot. Kush është i lënë pas dore, i pa përfillur, apo kush mbahet i mbrojtur nga të katër anët në vendin tënd? Si mund t'i pranosh ata më shumë? Rregullimet njerëzore shpeshherë përjashtojnë dhe avancojnë. Jezusi flet për barazin dhe përfshirjen e të gjithëve. Do të mendoj për momentit kur e kam gjykuar dhe përjashtuar dikë, apo e kam djerë vetën si prorë, dhe do të alus Jezusin për përvojtëri. Falenderoj, o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtij meditimi mbi tekstin e Shkrimit Shenjt.
Edhe njëherë Jezusi përpiqet t'u jap zemrën nxënësve që të kuptojnë se janë të thirrur për të shërbyer, jo për të sunduar mbi të tjerët. Në mbretërinë e Hyjit të gjithë janë të barabartë. Nuk ka pozita, pushtete, nuk ka hierarki. Çdo njeri është bir apo bi e Hyjit që Hyjit do. Në lutje duhet të luftojmë me këto të vërteta të jashtëzakonshme dhe të lejojmë të hynë thellë në ne. Në këtë mënyrë, me Hyjin mund të dalim nga vetvetja duke pasur respekt për të tjerët. Lutja zgjeron edhe imagjinatën tonë. Lutja është e vërtet kur fillojmë të shohim dhe ta duam botën si që she dhe do hyi. Aty ynë që në qjell, u shenjë trovë të emryt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qjell ashtu në tokë, bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona si i falim në i fajtorët tanë, e mos në lërë të bijem në të ndim, por në lëron nga i keqi, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen.